Policia e Durrësit vijon kontrollin e territorit për parandalimin e ndërtimeve pa leje dhe të ndotjes së ambienteve dhe lumenjve. Burime zyrtare bëjnë me dije se janë proceduar në gjendje të lirë 7 persona për veprat penale, ndërtimi pa ligjshëm dhe ndotje e ajrit. Në vijim të kontrolleve për parandalimin e ndotjes së ambienteve dhe lumenjve dhe parandalimin e ndërtimeve pa leje, specialistët për hetimet e krimeve në komisariatin e policisë Durrës mësohet se proceduan penalisht 7 shtetas panues në Jup, Suk dhe Shijak. Këta shtetas në Jup në grykderdjen e lumit Ersen kanë hedhur pjesë mjeti, furgoni dhe qese plastike dhe kanë ndërtuar dy kontenier metalik dhe disa ndërtime një kaçe me mure betoni. Materialet e kësaj çështje mësohet se i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor në Durrës për veprime të mëtejshme.